ERCP, ose kolangiopankreatografia endoskopike retrograde, është një procedurë që kombinon radiologjinë me endoskopinë për të bërë të mundur pastrimin e vijës biliare kryesore, ose duktusit biliar që shërben për derdhjen e lëngut dëmthit nga mëlçia në drejtim të zorrës. Ky kanal biliar kryesor bllokohet për arsye të ndryshme. Në rastet më të shumta janë gurët biliar që bëjnë të mundur shfaqjen e kësaj patologjie në njerëzit, me pasoja dhimbjen, temperaturën, zverdhjen dhe komplikacione të tjera, edhe madhore, që rrezikojnë edhe jetën. Një shkak tjetër i dytë janë tumoret e rrugëve biliare, tumoret e pankreasit, që bllokojnë vijën biliare duke bërë të mundur rritjen e bilirubinës në gjak, pra pigmentit biliar në gjak, zverdhjen e pacientit dhe shqetësimet e një pasnjëshme që pasojnë. Përmes ERCP-s, e thënë shkurt, ne bëjmë të mundur që të realizojmë zbrazjen e këtij kanali përmes endoskopit, i cili pa ndihmën e një interventi të madh, pa ndihmën e një anestezie gjenerale, bën të mundur që përmes gojës, sikurse një endoskopi e zakonshme, të pozicionohet përballë vendit ku lëngu i tëmthit përmes kanalit derdhet në zorr, ta identifikoj këtë vend dhe të zmadhoj këtë hapje përmes një prerje të vogël gjysmë deri 1 cm. Zgjerimi i kanalit tëmthit, i hapjes tij në zorr, bën të mundur që përmes kësaj hapje të gjerë tashmë të mund të dalin nga ky kanal në zorr gurët biliar, duke liruar një herë mirë derdhjen e bilës e lëngut tëmthit për në zorë, dhe duke në këtë mënyrë përmirësuar dhe shëruar pacientin. Kjo vlen edhe për vendosjen e stentëve të rrugëve biliare. Ju keni ndëgjuar që realizohen stentet kardiak për të hapur enë të gjakut të zemrës. E njëjta gjë vlen të përmendet edhe për stentet biliar, për hapjen e enëve biliare, rrugëve të tëmthit. Stent të tillë që janë nga më të thjeshtit plastik deri ato më të komplikuarit, modernët dhe të shtrejtit gjithashtu, janë ato që vetë hapen, stent metalik, të mbështjell me një cip plastike, të cilat hapen duke zgjeruar vetë vetiu rrugën biliare. Për mes vendosjes e stentve, është e mundur që, ndërsa është e pa mundur heqja e tumorit, të bëhet e mundur zbrazja rrugës biliare, e cila do të përmirëson të në mënyrë imediate, pra në ditët që pasojnë pacientin, duke bërë të mundur rishqyrtimin e rastit për një intervent tjetër për heqjen e tumorit. Pra duke e kthyer një pacient nga të paoperueshëm për momentin, një pacient me mundësi për operacion. Pra, siç e thash, endoskopia, kolangiopankreatografia endoskopike retrograde, është një metodë mjaft e suksesshme në trajtimin e vijave smundjeve të vijave biliare principiale. E thënë në mënyrë precize, të gjitha rastet e bëra gjatë 10 ditëve të fundit kanë qenë të suksesshëm. Por si çdo procedurë mjekësore, edhe ERCP-ja ka shkallën e saj të komplikacioneve që rallë mund t'jenë edhe kërcënuese për jetën, si çdo procedurë kirurgjikale. Ju faleminderit.